Jo më larg se 200 metra nga fusha e mbetjeve urbane, tymi të cilave ngrihet në lartësi, për të gjithë komunitetin e kësaj zone është ndërtuar një kishë. Për herë të parë, fëmijët e zonës së Porto Romanos kanë lisharset e tyre ku mund të argëtohen. Janë pikërisht këto të ndërtuara nga kisha dhe vullnetarët që vinë prej Malte. Fëmijët dhe familjet në nevojë nuk kanë asnjë hapësirë, asnjë ambient ku mund të argëtohen fëmijët, të lozen edhe të formohen. Dhe ne, si kishë katolike, prej viteve jemi tërpanishëm në këtë teren për të ndihmuar zhvillimin shoqëror, shpirtëror të kësaj bashkësie dhe jo vetëm. Kemi shtuar disa lojra, lisharse dhe tjere tjere për fëmijët, kanë më shumë mundësi që të argëtohen edhe të kënaqen edhe gjatë momentet të formimit të tyre, sepse vinë jo vetëm për të lozur, por vinë edhe që të formohen. Fëmijët kanë gjetur një stret të ngrot, atë cilë nuk e kanë gjetur dot në asë një vend tjetër. Vetëm këtu vim nga herë të kisha, luajm këtu, kur kënë skena për argëtohem, ose kur të shkojmë në park. Lozim këtu, me gjithë familjet, shoket edhe shoqet. Apeli kishës katolike në Durrës është mbajtje e premtimit nga ana e kryeministrit Edi Rama, se si përfaqja prej të paktën 40 hektarësh, do të ndërtohet një park për të gjithë zonën. Mjedisin lënë shumë për dëshruar edhe ne, bashkë me banorët e këtë vendi kemi pritur që të kemi një mjedis dinjitos. Unë nuk po them që duhet të kemi pallata me arë, me argjend dhe luksoze, thjesht një mjedis dinjitos. Këshilli Bashkiak i Durrësit unanimisht vendosi shpalljen e emergjencës civile për zonën e Porto Romanos, pikërisht për fushën e mbetjeve, e cila është një prej problemeve kryesore për të gjithë qytetin e Durrësit. Në këtë fushë grumbullohen çdo ditë me qindra tonë mbetje urbane, të cilat digjen në fushë të hapur.